Se kur s'ma ki përmen nonën që kam marrë të na me bujt, ose me nejt? Qu, të shkojmë Prishtinë. Luli, çfarë t'reja kemi prej Gjakove? E kishe mu shkryt. Po Mimoza, gruja tina jam. Po, a, vjen një parë zotën. Se po butësh. Qysh më njom se po but na? Direkt ma të keqen për menon. Po, për shka mi mënu ma të mirë na? Që ke? Direkt në tim, qëm taj. Ti ke hinë dollap temin, Po hina qik më palu tesha. Çu, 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 Po, jo, edhe ti e kam shef. Po, këqyra mirë? Këqyra mirë? Arbona e ka kuptu që diçka s'është në rregull, është shumë e tensionume. Arbana. Po, e kam rezervu një vend të fortë. Qu, nëse s'ki edhe shumë punë, Pe hinë këtë lojën tonë. Veç edhe nëse ti më rren, nuk jeni me pështu letë, asë njoni për ju. Që nga të hecin rrenat, fal ku është holla e më du të vetë, fal. Nalu, bëno, nalu, non, nalu, nalu. Pëse prek, pëse prek. Zëm kallëzë ti mu. Apo kthillesh tash? As që të më besua çka, unë jam të të fol. Parja edhe pushteti, edhe besimtarit, ma të madh janë ndron fenë. Ka ardhë koha më duket me të kallëzu diçka. Ky djali jetë non Selimi, edhe kjo gruja nuk e di non kush është. Hall.